Një 27 vjeçar është aksidentuar për vdekje gjatë një aksidenti të rëndë të ndodhur gjatë orëve të vona të mbrëmjes së të martës në kryeqytet. Mësohet se viktima është Hanim Musliu, i cili është përplasur nga një makinë tip Forestrad, teksa po përpiqej të kalonte rrugën në unazën e re në kryeqytet. Sipas dëshmitarëve të ngjarjes, drejtuesi i makinës është larguar menjëherë pas aksidentit. Ndërkohë, policia e cila ka mbërritur menjëherë në vend ngjarje, ka nisur hetimet për zbardhjen e plotë të ngjarjes si dhe identifikimin e autorit, i cili është larguar në drejtim të paditur.